Një defekt në tubacionin e dërgimit të ujit të pishëm që vjen nga pompat e Dobraçit në Shkodër është riparuar nga ndërmarrja e ujësillës kanalizim me qarku Shkodër. Gjatë riparimit të këtij defekti të papritur një pjesë e qytetit të Shkodrës qëndroi pa ujë të pishëm. Inxhinieri i ujësillës të qarkut Shkodër Lazer Pema kërkon dijes për mungesën e ujit të pishëm, ndërsa tregon se angazhimi I grupeve të punës në terren ishte maksimal deri në riparimin e plotë të këtij defekti. Do ta filloj pikë parë. Kërkoj njerëz në gjithë qytetarë të Shkodrës, cilë për një periudhë caktuar në kohët nuk kanë pas ujë. Arsyeja ka qenë sepse drejtoria rajonale ujësillës kanalizimit të Shkodrës ka pas një ndër defekte të mëdha që e çuim në një tubacion ndërgimit, I cili del prej stacionit pompave me rrugën për Dobraç, ka qenë një çam dhe sapo kemi arritur për me pa defektin. Çdo gjak është thyr normalitet, gjithë qytetarët duhet të kenë normalisht ujë që kanë pas ditë tjera. Inxhinieri Pema thotë se ndërmarrja e ujësillës kanalizim me qarku Shkodër do të jetë gjithnjë në gatishmëri për çdo rast të defekteve. Kjo është një punë rutinë, sa herë që kemi probleme, do ta kemi këtë punë, por gjithsesi prapë thamë që një qytetar. Tashmë ajo pjesë e qytetit të Shkodrës që nuk kishte ujë të pishëm si shkak I defektit furnizohet normalisht. Disa herë ndërmarrja e ujësillës kanalizim me qarku Shkodër ka bërë thirrje qytetarëve që të kursejnë ujin e pishëm për të mos e shpërdoruar në këto ditë të nxehta vere, në mënyrë që të shmangen sa më shumë defektet në rrjetin e ujësillësit.